aktualisht është ndër autorët më të njohur të letërsisë shqipe të Kosovës. Prozator, poet, dramaturg, studios dhe eseist. Laureat i shumë çmimeve, i fundit prej tyre special mention i ndarë nga çmimi i Bashkimit Evropian për letërsi. Veç eseist dhe autor tekstesh studimore, ai është edhe autor i veprave Zomb, Libër me Madrigale, një përmbledhje dramash, Ulurime a ujkut roman, Zazan, një libër tjetër në prozë, Kësulkuqja për rallë për të rritur, roman e kështu me radhë. Kam gënaqësinë ta kem sot të ftuar zotin Ag Apolloni, me cilin do ta zhvillojmë një bisedë për letërsinë, për zhvillimet letrare, për nevojën e njohjes së letërsisë shqipe të Kosovës nga vendet të tjera, ndërshkëmbimet kulturore e kështu me radhë. Ju ftoj të na ndiqni në vim. Çmimi special mention, ndonë se është arritje kryekpot individuale, për unë e shoh një farë mënyre se po vlerësohet edhe letërsia që po kultivohet tu në Kosovë. A do të thotë kjo se megjithatë po kemi çfarë t'i ofrojmë kontinentit vjetër, kulturës perëndimore, diçka që ja vlen? Po, është interesant të shihet kështu, do më thënë, një shkrimtar si pjesë e një frime, e një brezi. Edhe mendoj se tashmë ka ndodhur ndryshimi i madh në letërsinë shqipe, në Kosovë patjetër, po në përgjithësi në letërsinë shqipe. Është i kalu modeli tradicional, po edhe modeli modernist. Kërkojmë një komunikim më të madh. Jemi shkrimtar kryesisht të ri, të moshës mesme tashmë, që sjellim diçka të re dhe që ju duket e re edhe aty në Evropë. Dhe ne vim nga kjo pjesa më evropiane e Evropës, dhe më thonë aty ku ka lindë Evropë. Edhe ku ka lindë poezia. Pa tjetër. Pse më duket që si me vonesë kemi fillu të trajtojmë këto temat që lidhen me traumat e luftës, me pasojat e luftës? Është e natyrshme dhe ndoshta do duke i keq nëse do t'i trajtoni me njëherë mas luftës, sepse duhet një farë distance emocionale për traumat, për ngjarjet që janë traumatike. Dhe zakonisht me njëherë pas lufte shkruhen veprat të dobta, nëse shkruhen me temë lufte. Duhet një kohë, duhen disa vite, shpesh një dekadë, dy, janë të domosdoshme, dhe më thonë vitet, distanca e vitet, që të trajtuhet në mënyrë më racionale dhe të nxjerrin mesazhe më të qarta për një ngjarje që është shumë problematike dhe traumatike. A është si detyrë të këtij brezi apo sepse detyra nuk mund t'i vihet letërsisë kështu si? Jo, detyrë jo, po për shkrimtarin nuk ka temë të huaj. Ne e dim edhe ti shkruan edhe unë shkruaj, kështu që çdo temë mund ta shkruajmë, po nga një herë disponimi është që të fokusohemi në një temë. Është e vështirë për të shpjeguar se çka ndodh që fokusohemi pikërisht në këto tema të rënda në këtë kohë, po mendoj se tash mund të trajtojmë në mënyrë më racionale, më të ftohtë, dhe mund ta kuptojmë problemin sepse nuk jemi brenda ati shqetësimi, brenda asaj rëmuje. Pra edhe mund të tregojmë tjerëve se çfarë ka ndodhur këtu. Po ashtu është një dimension tjetër që mund ta në kuadër kësaj teme që mund ta trajtojmë, duket sikur pavarësisht asaj, pavarësisht përpjekjeve në filma, po ashtu nuk është kultivuar sa duhet një tip i zhanrit që trajton temat luftës. Ndoshta është dashur ti parapri letërsia e Mirfield, tamam? Filmi kudo është arti kushtush. Edhe Kosova enda nuk e ka drejtu fokusin nga kinematografia, nuk e financon sa duhet filmin. Kryesisht suksesi i regjisorve ka qenë për merita të tyre personale dhe për një angazhim që ata e kanë bërë, që ka qenë krejt individual ose i një grupi shumë të vogël, po për me bërë film të mirë fillt për luftën, duhet një angazhim i madhë dhe mendoj shtetet
e vogla duhet të koncentrohen më shumë në financimin e filmit dhe në krijimin e kushteve për një film. Një regjisor, një grup i vogël nuk mund të bëjë një film të madh për luftën. Përveç në ndonjë rasti kur gjen një ide që mund të fokusohet me një ose dy personazhe, ajo është diçka tjetër. Jeni shfaqur kritik shpesh edhe në mënyrën se si është trajtuar e historia letërsisë. Keni pasur një seri se është më vonë të përmbledhura në libër. Duket sikur është aty reflektuar një farë lloj reinkarnimi i shpirtit të Konicës. Po, Konica është themelusi i kritikës shqiptare. Edhe unë e marr si model më shumë për guximin, po edhe për qartësinë me cilën i ka pa zhvillimet kulturore. Mirisht ai nuk ka qenë shumë i sistemuar dhe nuk e ka përcjell letërsinë në mënyrë sistematike, po ato që i ka shkru, qoftë kur ka kriju një lloj preambule kritike, qoftë kur ka bë analizat veçanta të veprave letrare, mbetet një model se si duhet bëhet kritika, dhe ai shumë herët është, të më thonë, në fillim të shekullit 20, është i vetëdijshëm që librat, eset, shkrimet kritike, duhet botohen edhe si libra dhe duhet qarkullojnë, domethënë si letërsi e mirëfillt. Kjo ishte një diçka që shrihej me rezervë edhe nga vendet më të zhvilluara, librat kritik, domethënë nuk botoheshin kritika me rreth si diçka që duhet bëhen për gazeta dhe jo me u botu si libra. Ishin të rralla ata që i botonin. Konica është shumë insistues që edhe kritika të botohet si libër dhe të ndjek procesin letrar, domethënë zhvillimet artistike. Është pra një model i kritikut që ne të gjithë që vim pas ti duhet ta kemi parasysh. Duhet që kjo tradita e, si më thon, evidencës se asaj çka është botuar brenda një viti, brenda një periudhe të caktuar, është përcjellur deri vonë, po kritika mirëfillt, kritika mirëfillt fillon shumë vonë. Po, tash nëse flasim për Kosovë, për Kosovën. Në Kosovë edhe letërsia fillon vonë, do më thënë kemi letërsi pas luftës dytë botërore. Kështu që jemi kryesisht një letërsi e re, një letërsi që do më thënë edhe shkrimtari i librit të parë deri vonë ka qenë gjallë. Kështu që një letërsi që nuk ka dalë për të i guacës së vetë, pa që ka qarkullu brenda Kosovës, ndo një përkëthime në për antologi, po jo përkëthime që kanë pas sukses në vendet tjera, me ndo një përjashtim krejt të rral, po jemi letërsie izolume, dhe tash kanë njës me u thyk të barjera, dhe kemi njës me gjithë një audiencë më të madhe. Bëran qëllëmisht një diferencim ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë, edhe pse parim bëlqen ta njohësi letërsi e përbashkët. Po, po, rrethanat e kanë ndarë, se ne sigurisht që jemi të përbashkët. Po, sigurisht. Po, edhe për arsye se kritika kushtimisht e letrara atje ka qenë në kuadër të modelit edhe letërsisë socialiste, kështu që ndoshta nuk ka qenë kritik tamam ideologjike, e pashkëputëm për ideologjisë. E këtu ka ndodhë prapë një hapje më e madhe, për shkak ndoshta të regjimit më të butë. Po, komunizmi jugoslav, s'pako në aspektin kulturor, ka qenë më liberal, kurse atje e ke pas të instalu me metodën e socrealizmit, dhe s'ke mund me botu diçka që si përshtatet asaj metode. Fatkeqësisht, atje janë riciklu, janë rehabilitu këtë figurat e socrealizmit dhe sot bëjnë edhe antologji dhe përjashtojnë krejt Kosovën prej antologjive. Duket se kanë ndrujtur modelin. Duket që po. Dhe ata japin vlerësime për letërsin, dhe më thonë ata që janë njoft për poezi, për partin, për enverin dhe tash shtiren si poetët ma postmodern, poetët ma të kohës që kanë qenë gjithmonë nga një herë e proklamojnë veten edhe si disident. Pa kjo është kulmi. Për pikpamjet e tua, ka një farë dallimi
qoftë në kuptimin se si reprezentohet letërsia këtu me atë të Shqipërisë? Tani, atje shkruhet Shqip këtu po. Shqip dhe mendoj se shkrimtar të mirë ka në të dy anët, veprat mira, po që ende lexuesi ka një farë rezerve, një farë hezitimi ndaj autorëve të ri, sepse është mësuar me leximet tradicionale dhe pak me vështirësi i pret autorët e ri dhe leximet e reja. A rezerva shtohet më tepër kur bëhet fjalë për autorët të Kosovës? Ju jeni edhe laureat i disa çmimeve që keni marrë atje. Po, mendoj se ka një refuzim në Shqipëri, domethënë ka një i bëhet një refuzim letërsisë së Kosovës, është i dukshëm. Po, shpresoj që kjo të marrë fund sa më shpejt që të na pranojnë sepse ne jemi shumë dashamirës ndaj letërsisë së Shqipërisë, ndaj autorëve të Shqipërisë dhe do të funksionojmë si një letërsi. Mbaj mend kur e patë publikuar librin Zëmb, libër me madrigale. Një ndër kritikat që ju mveshti, si tu është, librit ishte, kishte të bënda me gjuhën. Ndo shta, me sa më mbaj me andun, ndër autorët e parë që i ke dhënë liri vetës që të eksperimentohet pak më tepër me gjuhën, duke po, nuancat të gegnishtës. Po, e libër nuk është vetëm gegnisht, po është edhe një të folme të gegnishtës, pra shkon një gegnishtë në është ekstreme. Dhe ky ka qenë një lloj i provokimit, s'paku ashtu është dukë. Po, një pjesë tjetër e reagimeve ka qenë edhe me temën erotike, sigurisht tema e dashurisë, për temën e dashurisë është shkruar në letërsinë shqipe, po jo në atë mënyrë, ndoshta dikun disa kanë pa teprime. Dhe unë e shoh si një libër që lidhet shumë me artet e tjera, me muzikën, dhe këto përzierje fillimisht nuk janë prit mirë, por më vonë kam pa që gjeneratat e reja e dojnë Zëmbin, e pëlqejnë atë libër. Dhe kjo më banë me undimi. Po, ka referenca edhe në prozë, se mos në veprat në prozë, referenca filmike, në muzikë. Në prozë, në dramë. Unë i përzi i zhanëret, sepse vinj pas epokës të zhanëreve. Kjo teoria e zhanëreve, më duket teori romantike, kështu edhe është quajt prej disa teoricienve. Ka pas një fokus shumë të madhë të strukturalistëve për me kriju zhanre të pastra, po më vonë pas strukturalizmit, kjo po në ka marë fund, është pa që letërsia nuk mund të kufizohet me zhanre, dhe letërsia bëhet më interesante kur i të i kalon zhanre. Vlin të shtrohet, ndoshta dhe si pytje, jemi në periudën e postmoderniste, ende, apo post-postmoderniste? Po, unë kam shkru për këta në disa esej, janë botu edhe në formë libri që postmoderna ka marë fund, jemi në një epokë tjetër, po s'ja kemi lanë emrin ende. Nuk e di se si quhet, po vret si sensibilitet i ri, dhe me thonë nuk është që shkrujmë gjithmonë me ironi, nuk është që shkrujmë gjithmonë me duke u bazu në arsye, në racje. Shpesh bëjmë, tregojmë histori që bazohe në një sinceritet, në një emocionalitet, dhe këto janë shumë anti-postmodern. Mendon që kemi bërë një farë diference, unë po flasë prej këndit të lexuesit, të paktën, sepse nuk jam marrë tamam me studime, po kam përshtypjen si brezë, kemi bërë një diferencim me brezat e para luftës? Një diferencë e madhe. Ata të para luftës me që kemi luftën, në të në epokën... Si referencë për fatë kesh historike. Po, ata kishin, bënin një letërsi tjetër që ishte kryesisht për publikun elitar, shpesh maskoheshin ose kryonin edhe një loj justifikimi për shkak të një diktati, që nuk mendoj se ishte aq i madhë në atë ku mbi kulturën, një diktat politik, dhe ajo
e vështirësonte diskursin, e errësonte diskursin, e bënte më vështirë të kuptushëm. Pas luftës, s'kishim prej kujt me urujt, edhe, të më thanë, u hapëm në mënyrën e të shprehurit, u fokusum vetëm në atë që është estetike, nuk kishim qëllime me godit regjimin Jugoslav, sepse kishte diçka që kishte marrë fund, dhe letërsia nisi të normalizohet, shkrimtarët u preokupon vetëm me pjesën estetike të letërsisë, prandaj edhe mendoj që pas 99-ës në Kosovë bëhet letërsi më e mirë. Të pak të nduket edhe prej vlerësimeve që në vinë prej jashta lëvoshgës, si që them dhe heret, jashta goacës. Duket që kemi thyër këtë si brez, si... O po kryon ura komunikimi qoftë me festivale, me organizime, diskutime publike, me shkuarje dhe ardhje në për vendet të ndryshme, pra ne shkojmë në Evropë, ata vinë tek ne, kështu shkëmbejmë përvojat. Dhe mendoj se ka një interesim të Evropës, sidomos në për rrjeteve promovuese të letërsisë, për me drejtu atë fokusin ka letërsia Shqipe dhe përgjithsisht ka letërsit e vogla. Se fundja edhe kështë debati i kohës, debati i këtyre ditve, i këtyre viteve që bëhet në krejt perëndimin për në lidhe me konceptin e letërsisë botërore. Ne dim që ajo që quhej letërsi botërore ishte letërsi e shteteve të forta, për jashtë të klasikën ku Greqia nuk mund të shmange, kuptohet. Pjesa tjetër ishte letërsi botërore e Francës, e autorëve të Francës, autorëve Gjerman dhe Anglez, pra Amerikan, për nuk merreshin si autor botëror, ta zëmë rumunët, hungarezët, shqiptarët, jo se jo. Pra, këta të gjumëve të vogla nuk ishin pjesë e letërsisë botërore, dhe po ashtu edhe lindja shrihej vetëm për pjesën e vjetër, dhe me thonë Kina, Japonia, mandej Afrika pothuaj se nuk njihej, krejt 2-3 autor përmendeshin nga Afrika, pra injorohej një kontinent i plot. Sot diskutohet se si të bëhet një letërsi botërore që integron edhe letërsit e vogla, gjuhët e vogla. Po punohet shumë, është mirë që fokusi është drejtu ka gjuhët e vogla, dhe mendoj se ne jemi pjesë, suksesi ynë është pjesë e këtij interesimi perëndimor për me hap konceptin e Weltliteraturës ose letërsisë botërore. Do të thotë nocioni letërsi e madhe, letërsi e vogël, duhet të shihet me rezervë. Edhe kjo është pjesë e diskutimit, çka e bën një letërsi të madhe, çka e bën një letërsi të vogël, kur tek e fundit ai i shtetit të fortë, po e them ai i Francës, është një person që e shkruan romanin, si që jam unë një person këtu në Kosovë që e shkruaj një roman. Pra jemi një me një. Po, janë mendej edhe shumë rrethana tjera që ndikojnë në këtë. Mendoj se është mirë që po punohet në integrimin e gjuhëve të vogla, se pak a shumë dihet cilat janë gjuhët e vogla për shkak të statistikave të përdorimit të tyre. Dhe në bazë, nëse është një gjumë me përdorim të vogël, ajo e këthen edhe letërsi në diçka të vogël në kuptimin e komunikimit, jo të vlerës, domosdoshmërisht. Është shtru si nevojë të pak të në kove të fundit në për disa qarqe, që edhe letërsia Ballkanit nuk njihet mjaftushëm, dhe manë vendet e Ballkanit nuk e njohin mjaftushëm letërsinë njëra tjetërës, kuptuhet për shkak të rrethanave politike, arsye tjera, dhe manë të parëndësishme, mirë po, nuk njihet mjaftushëm, nuk njohim autor bosnjak ose ata anasiltas, nuk na njohin edhe. Po, Niko është njoft, kur kemi qenë pjesë e Jugoslavisë, dhe më thanë shtetet e Jugoslavisë, e kanë njoft njëra tjetërën, edhe aty shtetet e fuqishme kanë njoft njëra tjetërën. Kjo pjesa tjetër veç ka qenë si prodhimi parëndësishëm për letërsinë në total. Po, vërtet, Ballkani nuk interesohet shumë për fqinjin, Ballkanosi, pra. Dhe
ka më shumë interesim për me njoft një vend të largët, kryesisht, domethënë letërsinë amerikane, letërsinë angleze, letërsinë e shteteve të forta. Dhe këtu ka punë për të bë, janë kriju disa rjetë, disa klube që po punohet, domethënë ka më shumë se 2 dekada që punohet në këta, po 2 dekada janë shumë të shkurta për me uvrejt rezultatet, sa do që shenjat janë të dukshme, dhe tash mendoj se ne me gjithat e njohim më mirë letërsin e Balkanit, se që është njoft më herët. Atëherë është njoft letërsia e Jugoslavisë, po flasë për shqiptarët, për këta në Kosovë, po tash e njohim Grekun më mirë, e njohim Hungarezin, e njohim Rumunin, qoftë edhe duke lexu anglisht. Po, nuk keni ambicje të përfshihni në politikë, po si do qoftë ja vlen, me qënë se keni eksperiencë edhe si botues. Po. Kritika ndaj sistemit qoftë dhe aktual, kuptohet, për mënyrën se si e ka menaxhuar politikën e librit, besoj që kemi, ka shumë qka që të regulohet në këtë drejtë. Pa tjetër që se cili sistem që vjen duhet të kushtoj rëndësi më të madhe librit, deri tash librit është pa si diçka i parëndësishëm. Ende nuk është këthy në qendër, nuk di, mund të flasim për të ardhmen që mund të kthehet, po deri tash nuk shohë ndonjë ndryshim në raport me librin, pashtë si sistemet e më parëshme. Po, mendoj se një qeveri për të qene sukseshme, një ministri duhet i afroj rrëdhë vetës njerëzit e kulturës, njerëzit e librit, dhe të marrë idej për i tyre. Se një ministr kurs mund t'i ditë gjitha, dhe me thonë, ministri zakonisht nuk shkru në romane, apo mund të ndodhë që edhe shkru në, po në rastet që kemi pas deri tash nuk kanë qenë të këtil, ndoshta ndonjë rast i veçantë, po edhe në ato raste e kanë getoizu kulturën, ose e kanë partiakizu kulturën. Kështu që nuk jam shumë i knaqën me mënyrën se si sillet qeveria dhe se si është sill deri tash me libri. Uroj që në vitet tjera tjetë më mirë. Ka lënë përshtypje shumë edhe një fenomen, me quajtë kështu, shumë interesant, në për librarit tona, sidomos në krye qytet, nuk ekspozohen, nuk ka një kënd të autorve vendor, nuk i krijohet hapësir autorve vendor, me siguri është një ndërvrejtje që mund të ashtrojmë kështu hapur, mënyrë publike. Shumica. Nuk e di nëse është diskutuar në njërë. Ne kemi këto librarit e sheshit, edhe këtu të në shesh, këto librarit e mëlla, që autorin shqiptar e fshehin. Dhe më tonë, ato vetë si librari janë në shesh, po ne edhe në përskuta, edhe është shumë e vështirë të gjeshë autorin shqiptar. Nuk ndodhë që ndonjë autor shqiptar të jetë pjesë e vitrinave të të në ekspozuse, po janë ma shumë të ato vitrinat që nuk duken. Është interesante, edhe i kam pyt për këta, thonë që interesimi është të do libra tjerë, të libra të suksesit e kështu, që janë libra praktik, që sigurisht kanë një audiencë, po është të mërshme nëse librarit promovojnë libra të tilë. Pa një politikë e cila nuk i përkra si mund të njën autorët, për ndyshe? Unë, sa shonë, në për librari, autorët e Kosovës nuk promovojnë asë në librarit tonë. Dhe kjo është diqka shumë e keqe për letërsin dhe shumë sulmuse ndaj letërsisë e Kosovës. Pra, librarit sulmojnë autorët kosovarë. Kjo është një fakt. A mund të themi që dhe institucionet e kulturës në një farë mënyre e kanë luftuar kulturën në këtë rast letërsin të? Mendoj se Ministria e Kulturës e ka të dëmëzdëshme të kryoj një qender të librit, si ndërmjetë se me bibliotekën edhe me librarit. Kjo është të dëmëzdëshme. Që për gjithë shkatë mos i drejtuhemi Ministrisë, se institucion shumë politikë, dhe për gjithë shkatë i drejtuhemi qendrës e librit.
si që ka për shembull Amerika, e kanë edhe disa vende tjera, e ka edhe Shqipëria tash. Po Shqipëria ka shumë të politizuar, ne do duhet të bënim jo politike, diçka të ndërmjetme mes bibliotekës dhe ministrisë. Këtë kushtimisht zinxhirin e librit, me vazhdusit tërmë prej shkencës biologjisë, pas luftës duket që mungojnë disa specie, një farmyre, ose të pak të nuk e më mri kur t'i shpikim, agent letrar, kritik, tash specie në zhduke, kritik që për cjellë zhvillimin. Në zakonisht, kur dalim në Evropë, pytja e parë që ne bajnë në këto takime është kush është agenti letrar, po qëfar agenti, nësë kemi agent. Ne jemi vetë agent, vetë menager, vetë librashitas, gjitha i bajnë vetë. Pa agent letrar, nësë mund të promovojme letërsinë e Kosovës. Unë vetë së mund të tregoj se sa e mirë është një vepër e imja, nëse veç është e mirë. E agenti nuk e ka këtë problem. Sigurisht. E ke hasur të paktën si tokë fjalësh diplomaci kulturore. Po. Si mund bëhet një diplomaci kulturore kur në qendër të vëmendjes nuk e ke letërsinë? Po vijoj me kritika ndaj. Po. Kjo do me thonë ka traditë të në. Ashtë prej heret, prej kur kemi institucione, kur s'kemi pas diplomaci kulturore. Është tjetër që ne si shkrimtar, si artist, gjithmonë shpresojmë se do të bëhet mirë me këtë qeveri, me këtë që vjen, me kështë. Po, mirë ishtë nuk ka interesim të madhë në këtë që po e quim kështu diplomaci kulturore. Edhe pse disa prej ambasadave veç ka nisë me kuptu këta, edhe po promovojnë, dhe me thëmë, vlera kulturore, po thrasin njerëz në për ambasadat e tyne, ose në për vendet ku i kanë ambasadat. Kjo është një shenjë e mirë, po jo e mjaftushme. Kemi shumë qka për të diskutuar, konsideroj që javlen t'ju kemë prapë musafir në kuadër, e morëm si shkak qmimi në fundit, special mention. Uroj të mos jeti fundit? Po, mire ke si vrejtje. Do shta diçka që kam betur pa u thonë për fund? Jo, vetëm një kështu një porosi për lexuest, për ata, për shikuest, që të lexojnë edhe letërsitë Kosovës, dhe të shohin, s'paku të na njohin, e mandej, nëse s'ju pëlqejmë, edhe të na refuzojnë. Unë të uroj shumë suksese, shpesoj që nuk do të ndalësh këtë punën akademikë, nuk është që e kam përcjellur shumë, po në letërsi të përqendruhesh më shumë, të gjesh kohë më shumë, të nasillësh në dritë veprat të tjera. Faleminderit shumë, faleminderit për këtë bisedë, për ftesën. Faleminderit për ti. Miqtë të nderuar, mos harroni të na ndiqni në kanalet tona zyrtare në rrjetet sociale, në Facebook, Instagram, TikTok, YouTube e kështu me radhë. Dhe çdo të martë ky emision shfaqet në Radio Televizionin Iliria prej orës 20 dhe prej orës në të njëjtin interval kohor edhe në rrjetet në kanalet zyrtare të cilat i përmenda më lart. Faleminderit për vëmendjen.